që nga viti 2016 unaza lindore e qytetit të Shkodrës ka përfunduar si investim, e madje ka përmbyllur edhe kohën e nevojshme të kolaudimit. Por ende sot, pas 6 vitesh, nuk ka kaluar nga autoriteti rrugor shqiptar drejt pushtetit vendor, por ka mbetur rrugë në mes të rrugve. Të uthosh natën në këtë investim është sfidë më vete, për shkak se errësira ka pushtuar nga do, e kalimtarët mund të rrezikojnë jetën në çdo moment. Marja ose jo në dorëzim është kthyer në një betejë mes dy institucionesh, ku autoriteti rrugor pranon se ka bërë disa tentativa për t'ia kaluar bashkisë në varësi, por pa rezultat. Nga ana tjetër, pushteti vendor ka qenë i prerë në deklarimet e tij se nuk merr në dorëzim një investim të papërmbyllur plotësisht me të gjitha detajet, duke u referuar sistemit të ndriçimit të dëmtuar, si dhe me fatura të kripura që ende nuk janë shlyer në OSHE. Anomalitë e krijuara nga borxhi i pashlyer ka bërë që sot ky investim të mbetet në errësirë të plotë dhe fatkeqësisht aksidentet në të nuk kanë munguar, shpesh edhe me pasoja të rënda. Banorët kanë kërkuar në vazhdimsi një zgjidhje, sepse unaza u kalon përmes shtëpive dhe rreziku në zonat e banuara nga lëvizjet e mjeteve me shpejtësi të lartë është i madh. Asnjë prej këtyre faktorëve nuk ka ndikuar që palët të gjejnë zgjidhje dhe unaza të ketë një administrues. Degradimi sa vjen dhe shtohet me vitet që kalojnë në këtë vepër publike.